Përshëndetje. Sonte jam këtu me ju, që të regoj në gjarjen time. Luftën time nda një sëmundje fatkeqe të ditëve tona. Dua që të regoj të gjithë juve se çfarë do të thotë të kesh një shans të dytë në jetë. E tëra filloj në gusht të vitit 2007 dhe falë zotit që unë këtë e pas kam vrejtur vetë se për ndryshe sot nuk do të isha në mesin tuaj. Një e diele ishte dhe unë pa pritmas duke e prej kur gjoksin tim djeva një dhembje. Filova të vetë kontrolohem dhe e vërejta një farë gogle në gjirin tim të djathë. Nuk më pëlqeu fare dhe mezi pritja që të bëhej dita e hënë dhe të shkoj te doktori im që të kontrolohesha. Dhe ashtu bëra, shkova te doktori im, ai më ekzaminoi, më kontrolloi, më bëri ultrazërin dhe vëreti një hiesim, një farë gjendre që më preferonte ta heq sa më shpejt apo të operohem. Vendosa të shkoj në njërën nga spitalet e shteteve fqinje që ta marë terminin dhe të operohem. E çka ndodhe atje? Doktori në fjalë, me fotografit që i kisha, edhe ekzaminimin që e bëri, më tha, nuk është asgjë. 80% që i grave që ecin jashtë, më bëri, ta e kanë të njëjtin problem. Kanë cista, kanë gjendra, shko tha, nëse rritet, vjen për sëri. Edhe unë e dola, isha në hamendje, konfuzion, isha e shqetësuar dhe me dyshim se si të veproj tash. Si çdo njeri tjetër, më konvenonin pak sa fjalët e tij, sepse me të vërtet pritoja të hyja atyre procedurave. Por, diçka nga brendia ime, thoshte se jo, po në qose është diçka më serioze, po në qose është vonë pastaj, dhe nuk u ndala aty. Shkova në një qendër tjetër mjekësore dhe u bëre operacion. 10 ditë ankthi, mundimi se si do të më del rezultati i biopsis. Dua të cek se rezultati ishte pozitiv. Për fat të keq, të rasti im, rezultati ishte pozitiv. Edhe ky lajm, kjo përgjigje ishte një lajm mjaft i hidhur në jetën time. U isha një nën, jam një nën e tre djemve, të cilët ishin në rritje. Erdi ishte 14 vjeç, Eni 9, rilindi vetëm një vjet e gjysëm. Oh, unë e kam kancerin, si të veproj. Rilindi ishte një vjet e gjysëm edhe ishte një fëmijë që na kishte lindur me VSD. Ventricul septal defect. E dini çka është ajo? Është vrim në zemër, një vrim mjaft e madhe, një zhurm në zemrën e tij të vogël. Dhe ky fëmijë kishte nevojë jashtëzakonisht madh për kujdesjeje. E para mendoni ju një nën që nuk është në gjendje ta marrë në prehër dhe të përqafoj djalin e vet të vogël, i cili po ashtu po e jeton të jetën e dytë, kishte rilindur për sëri, sepse, falë zotit, në zemrën e ti po zhvillohet një membran i cili po janë bëllë të ventrikulet. Dhe unë pa tjetër, s'kisha zgjidhje tjetër dhe të shkoj të bëhem operacion. Dua të cekse, para se të bëhesh operacion, u dashte të bëhej një mori analizash, incizimesh edhe unë, u zgjohesha herët shumë në mëngjes, me autobusin e 53 vjetëve, shkoja në Prishtinë se jam e Prizrenit, ti bëj këto analiza për një javë rresht. Dhe u lodha me të vërtet, në operacion hyra shumë e lodhur. Pastaj u ktheva, para se të operohesha, do të thonë shkoja në Prishtinë për t'i bërë këto analiza, edhe
kisha ndru ndrimin tem me shoqet e mia, e kisha marr ndrimin e dyt, u kthehesha përsëri në punë që të mos ngecja në punë dhe ashtu vazhdoja deri në orët e mbrëmjes në punë. Dhe për atë arsye, si që të seka edhe më barë, u lodha shumë dhe hyra në operacion shumë e lodhur. Operacion e pare kreva në Prishtinë dhe fritja rezultatin, e mora rezultatin, ishte koha për kemoterapi. Edhe kemoterapia ishte një fazë mjaft e rëndë gjatë luftimit të kancerit. Pas kemoterapisë së dytë, isha shumë e lodhur, gjë që më kishte paralajmëruar mjeku. Fytyra më ishte nxirr, nuk mund të merja frymë dhe nuk e haroj asnjëherë çastin kur djali im Eni erdhi dhe më tha: "Nën, a keme qenë edhe si ti gjysh, edhe ti si kur gjyshja, e cila kishte ndruar jetë një vjet më parë." Kaloja në për fazat e kancerit dhe ishte koha e rënjes së flokëve. Ishte një ballafaqim mjaft i rëndë. Para me ndoni so heri preksha flokët, më mbusheshin grushtat me flokët e mija. Dere sa e thira bashkëshortin ti me rolin dhe i thash që të mi pren flokët. Dhe kështu ndodhe. Tre muaj unë që ndrova në shtëpi. Mirë po e pash që kolegët, shoqëria, puna, do të më ndihmonin që unë këtë luft, këtë sfid, ta kaloj më lehtë. Ashtu me perik në kokë, shkoja në punë, punoja 2 javë, javën e tretë, e mersha kemoterapinë dhe pushoja në shtëpi. Dhe kjo u përsërit për 6 herë. Me të vërtet të gjithë kolegët kanë pas konsiderat, edhe unë jam mundu që punën ta bëj, të mos neglizhoj. Dhe propozimi im që unë ushërova, flokët më rritën, dhe dua që zërin tim të dëgjon të gjithë, dua t'ju propozoj të gjithëve të bëni vetë kontrolim, të kushtoni kujdes shëndetit tuaj, jo vetëm pamjes suaj. Dhe a e dini që statistika tregojnë që çdo e 10-ta grua është e rrezikuar nga kanceri i gjirit. Dhe dua t'ju pys në këtë sallë sa femra jeni, sa veta prej juve jeni kontrolluar për herë të fundit, ose kur e keni kryer mamografin. Në shoqërin tonë, femra ka rol dhe rëndësi jashtëzakonisht të madhe, është shtyllë e familjes. Për atë arsye, nuk kam dëshirë që të dashurit tuaj të mbesin pa ju. I lutem Zotit edhe për vete, që të ma jep shëndetin për hatër të fëmijëve, të djemve të mi dhe të dashurve që i kam afer. Pra, i thëras të gjitha grat, vajzat, femrat, të mos ngurojnë, të mos frigohen, të mos fshehen, të mos vonohen. Dua t'ju cek një citat, të cilën e kam dëgjuar: friga nuk parandalon, ajo ju humb shanset për jetë. Me fjalë të tjera, duhet të vetëdijësoni, të parandaloni kancerin, sepse më lehtë është për ju dhe për familjen tuaj. Para me ndoni tash nëse unë do ta kisha dëgjuar atë doktorin e parë, që këtë gjë e kishte bërë asgjë, edhe unë, përsëri po e përsëris, nuk do të isha në mesin tuaj sonte. Diagnostifikimi i sakt është shumë me rëndësi. E kam pasur një shoqe e cila nuk u diagnostifikua sakt dhe me kohë,
dhe ajo sot nuk gjendet në jetë, dhe vajzat e saj, dy vajzat e saj nuk do të kishin mbetur pa nën. Më kujtohet shumë mirë kur më pat ftuar në ecjen tradicionale që mbahet këtu në Prishtinë në çdo tetor, çdo vjet në muajin tetor. Shpresoj që ajo të pushon e qetë dhe në parajs. Unë apelin tim jam duke vazhduar. Kam shkuar edhe në konferencën e doktorit tim i cili e ka bërë promocionin e librit të tij me të njëjtën temë. Këtë apel vazhdoj ta bëj edhe në shkollën ku punoj për momentin. Ku papritmas më lindi ideja, ishte muaji tetor, më lindi ideja të bëj një far ligjërate për nënat e nxënësve të dashur. Kërkova nga menaxhmenti, më aprovuan, më dhanë për krahje edhe kolegët, e organizuam një ligjërate, ftuam edhe doktorin, edhe unë me përvojën time, i dhash disa këshilla. E bëra këtë se ju të ceka edhe më parë, shtylla e familjes është nëna, është femra, përse do një nxënës i juni të mbetet pa nën ose pa më të dashurit e tyre. Këtë fjong e mbaj me shumë dashuri dhe me kënaqësi, sepse më bën të jem e fortë dhe fitimtare. Por kështu nuk mendojnë të gjithë, për fat të keq, në shoqërinë tonë ti trajtohesh si një njeri me aftësi të kufizuara. Për shembull, do ta marr një rast kur pata konkuru me një vend pune, edhe pse kam përvojë mjaft të madhe në punë, jam energjike, jam e aftë, kam dëshirë të punoj, po normal përgjigja është se ata mendojnë që ti nuk mund t'i kryesh detyrat e asaj pozite të ofruar. Edhe, arsyeja tjetër, një gjë tjetër, është kur ti takosh me ndonjë person që ka kaluar një kohë e gjatë pa u taku, habitet, po ti qenë ke mirë, po ti po dukesh mirë, ata kret presin që ti do të shihesh kret diçka ndryshe. Por ja, unë, ajo, para jush, para të gjithve, që të regoj se me diagnostikim të hershëm dhe terapi të sakt, para juve që ndron një grua me plot entuziazm, energji dhe shion jetën e dytë, me kuptim të plot të fjales dhe shfrytëzon maksimalisht shansën e saj për jetën e dytë. Faleminderit.